Fëmija i dytë i Kledi Kadio dhe Charlotte Lazarit ka mbushur një vjeç dhe balerini nuk ka mundur të qëndrojë jeshtur, por i ka dedikuar disa fjalë zemre atij në rrjetet sociale. Dhe dedikimi është pasuruar gjithësisht në mediat italiane. Nuk kam fjalë për të përshkruar gjyrën tënde të parë për rreth diellit, je mrekullia jon. Gëzuar jetlinjen samuraj, ka shkruar ai në Instagram. Në postim balerini është referuar një luftëtare sepse Gabrieli i vogël është i smur nga lindja dhe ka qenë vetë Kledi ai që ka treguar gjithçka pa kohë më parë. 13 ditë pas lindjes Gabrieli pati ethe dhe dridhje të forta, që treguan më pas një diagnozë pa komplekse, meningoencefalit, kishte shpjeguar ai. Por voglushi nuk është dorëzuar. Kemi përshkuar një rrugë të gjatë riabilitimi, kishte shtuar balerini. Nuk duam të fshihemi pas fjalëve dhe të hiqemi se gjithçka është e lehtë, por besojmë se keni shumë tek neuroplastika dhe në forcën e vullnetit të luftëtarit ton të vogël. Shumë personazhe të spektaklit dhe kolegë të Kledit kanë bërë komente dhe kanë uruar Gabrielin e vogël, duke filluar nga Veronika Peparini ter Malmeta. Ndërkohë Kledi ka postuar edhe një video mallëngjyese me momentet më të bukura të vitit të parë në jetë të voglushit, që nga lindja e deri tek loja me të motrën. Çifti që është martuar në 2018 ka edhe një vajzë, Lean, të lindur në 2016.